Ali Ahmeti, kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim, Partisë Shqiptare në opozit, kërkon të mbrohet marrëveshja e Ohrit, ndërsa shpreh shqetësimet lidhur me vendimet e fundit politike dhe kushtetuese në Maqedoninë e Veriut. Në një letër drejtuar presidentit dhe kryeministrit të Shqipërisë, presidentes dhe kryeministrit të Kosovës, presidentes së Komisionit Evropian, kancelarit gjerman, presidentit francez dhe sekretarit amerikan të shtetit, planet për shfuqizimin e ligjit për përdorimin e gjuhëve, ndalimi i identifikimit të përkatësisë etnike në institucionet shtetërore dhe formimi i një shumicë qeverisës e papërfaqësim të drejtë të komuniteteve etnike, përbëjnë kërcënim serioz për paqen dhe stabilitetin e vendit dhe të rajonit në tërsi. U bëjmë thirrje udhëheqësve ndërkombëtar për veprime të përbashkëta për mbrojtjen e arritjeve të marrëveshjes së Ohrit dhe të drejtave të shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut. Gjykata kushtetuese e Maqedonisë së Veriut pritet të vendosë në dhjetor lidhur me ligjin për përdorimin e gjuhëve, i miratuar 7 vjet më parë, kur BDI ishte në bashkëqeverisje. Kryeministri i Maqedonisë si tha më herët se nuk kontestohet i gjithë ligji, por vetëm pjesa e gjyqësorit. Ligji për përdorimin e gjuhëve detyron institucionet shtetërore në Maqedoninë e Veriut të lejojnë përdorimin zyrtar të gjuhëve që fliten nga të paktën 20% e qytetarëve të vendit, ku përfshihet edhe gjuha shqipe, e cila përkufizohet në nenin e parë të këtij ligji. Si pas ati ligji, moneda, pullat postare, uniformat e policisë dhe zjarfikësve duhet të përfshin gjithashtu shkrime në gjuhën që flitit nga të pak të 20% e populatës, një mas që mbështet identitetin gjuhësor të shqiptarve dhe komuniteteve të tjera etnike në Maqedoninë e Veriut.